Damiana Galliu, një ndër konkurentët e Big Brotherit më të famshëm që akoma bëhet lajm nëpër portale këtë herë, ka reaguar ndaj fitit ish konkurentës së Big Brother VIP, duke i adresuar tepër ironinë, ja që bashkruan ai pas ndarjes së kësaj të fundit me Granitin, si dhe gjendjes së rënduar ku kërkuan dhe një ambulancë në shtëpinë më të famshme. Ja që bashkruan, si mund të quani çift dy njerëz për dy javë njohje në rrethon e reality show me kamera, me njerëz të tjerë në përkënd, nuk e kuptoj dhe me thënë. Fifi u qep me buk me tras në fillim ati djadit, a i shkrati nuk e diti nga erdi, pas ta i një femër në hat, e shef që tjetre nuk kanë dinja për ty me motër, veç next vazhdo. Unë them bravo që ja thamë në fund, sepse shpëtoj e para e punës e dyta hoqje këto gjykime ndaj ti, jo e do për loj, jo për finale. Imagino si kur të ishte lidur dhe të vazhdonte, dhe sa të dilte jashtë të ndahe, sa ke ishtë dhe të ishte, shih një gjërat nga dy anët, shkruan Damiano që vazhdon. Fifi me 10 ditë kohë, jam për jetën ferrati, jetën malore. Jo pse e pe atë, jo pse u lave lakuriq, jo pse bëre shaka me atë, imagjino me një lidhje tamam lidhje me kuptimin e fjalës, do të kishe kyç granitin në kafas plumbash, tallet ai. Ai ka vazhduar ditën e djeshme edhe ironit ndaj vëllait Arditit. Ja që bashkruan, vëllai Arditit te fan klabi tha, mbas Arditi është i vetmi pa mika ty prenda, dhe faj produksionin që lejon të bullizohet nga të gjithë. Desha ti thosha me plot mirësi e vllajt Arditit që sa po i bëre gropën vllajt, pse më noku, pse kruash me shtetin, Ardit vëlla bëj valigje gati, thot me ironi Damiano, pasi dhe ju eliminua pikërisht nga programi, pasi si pas ti ishte mjaft i sinqert. Ndër kaq një ironi të fundit a i bën edhe për Ariola Demirin, ja që pashkruan, lot po këtë qaj pjeskoj të tund flokës si kur kali bishtin kur e pizkon dhe një gjë, a vashë Ariola e din që i aktor me fan botrore, po shqyqyr që gjithet këtë tipin e dobet për t'ju sëtmuar të gjithë, se mbase dilnin në ndë një klip se ka 3 javë hapi rri, u zjove noku, përfundon e i ironitë.